Të intervist, të cilën e zhvillojmë në kushte të tjera. Jemi në terren dhe në një vend të bukur, në një vend unik, siç është Gjirokastra. Jam këtu me ministren e turizmit dhe të mjedisit, zonjën Mirela Kumbaro. Zonja ministre, përshëndetje. Mirë se keni ardhur në Gjirokastër. Faleminderit që na pritët. Dhe është, edhe pse ka vërtet ndërtim, po punohet, por është një vend që t'jep mjaft satisfaksion. Shumë punë këtu, apo jo, aktualisht? Është një punë e filluar që në vitin 2015, edhe nuk e fshej dot as entuziazmin, as pasionin, edhe as dëshirën e madhe që më jep ky vend, sepse ka një energji të jashtëzakonshme kur flitet për turizëm, kur flitet për histori, kur flitet për kulturë, kur flitet sidomos edhe për një perspektivë që Gjirokastra e ka të jashtëzakonshme. Kantiret kanë filluar me restaurimin e qafës pazarit, ju e pat vetë rezultatin, dhe vjen mirë se tani preket ajo që dikur e thoni me fjalë, po duke si e pabesueshme. Kanë vazhduar me fasadat, kanë vazhduar me kaldrëmët, jemi duke mbyllur ujësjellësin përfundimisht, që është një kantier shumë i vështirë sepse hapen kaldrëmët për të shtruar kanalet. Nga ana tjetër, e kemi kthyer gjithë pazarin në këmbësore. Nuk mund të kemi turizëm në Gjirokastër duke patur makinat që venin e vinin siç kanë qenë deri para disa vitesh. Kjo pasaj na kanë çuar në kantiere të tjera, në atë që njihet si sheshi Çerçizit. Kemi praktikisht kantierin e parkingut nën toksor, mbi 400 makina do të mbaj dhe do të letësoj edhe jetën për banorët e Gjirokastrës që banojnë në pjesën e vjetër të qytetit, po sidomos për turistët të cilët mund të afrohen me makina për të shëtitur pastaj lirisht. Por, ajo që na intereson më shumë është, sepse ne jemi në prak sezonit tani, dhe të gjithë ata që kanë ndërmend të vinë të vizitojnë Gjirokastrën, duhet të dinë se çfarë do jetë e përfunduar dhe çfarë jo. Flitet për projekte të mëdha, por çfarë arrihet deri në verë, që të shijohet nga turistët? Që të jemi realist, pazari ka mbaruar komplet, edhe ndërkohë kjo i ka dhënë një lloj gjallërie shumë të madhe vetë pazarit, sepse në momentin që u bën investimet e mëdha publike, janë vetë pronarët e restoranteve, të bareve, të hoteleve, të dyqaneve, të cilët kanë bërë investimet e tyre dhe surpriza, befasia e bukur e imja është që unë që vijë zdo javë gjej një mini kantier të vogël të ri, i cili synon në restaurimin e një shtëpie që kthehet në një bujtin të vogël. Kështu që kam përshtypjen që për një periudhë të gjatë kjo le të themi kënaqësi e të ndërtuarit nuk do ndalet, por nga ana tjetër parkingu vështirësisht do të mbaroj këtë vit, do të jetë gati për vitin tjetër. Por është i aksesueshëm qyteti i vjetër nga pjesa moderne e qytetit. Ndërkohë kemi dy kantiere shumë të bukura, të cilat mbarojnë së shpejti, dy kantiere muzeale, është muzeu i ose shtëpia Kadare, e cila do të muzealizohet kushtuar shkrimtarit të madh, dhe muzeu etnografik, ose ajo që njihet si shtëpia e diktatorit, që do të jetë, besoj, një atraksion i jashtëzakonshëm dhe po bëhet një punë fantastike, sepse është projekt shumë i bukur dhe do të jetë atraksion i radhës për gjithë vizitorët. Pa haruar Kalan, që mbetet gjithmonë një ndër një ikon, le të themi, edhe që krijon atraksion qoftë edhe për nga zbulimi i trashëgimisë kulturore, por edhe nga peizazhit që kemi rrotull, që nga Dropulli edhe gjithë malin e Gjirokastrës. Aktualisht, duke qenë se jemi tek Gjirokastra dhe e nisa me Gjirokastrën sepse këtu ndodhemi, po bashkë do të konsumojmë mjaft tematika të tjera për sa i takon turizmit dhe mjedisit, zonja ministre. Gjatë saj kohë, si është Gjirokastra në raport me turistët? Flasim për një kohë që ende nuk e ka kaluar vështirësit. Shiko, është e vështirë në fakt, po të kemi parasysh që kaluam tërmetin, që kaluam pandemin, në fakt, për fat të keq, jemi në një kriz të tretë, të pa parashikuar, por që po e përballojmë, që është në fakt kriza që ka prodhuar lufta në Ukrainë. E them këtë sepse, dhe jo vetëm për Gjirokastrën, por për gjithë Shqipërinë, do të kemi një minus për sa i përket një kategorie turistësh që i kishin premtues, që vinin nga Ukraina, Rusia dhe Bielorusia. Vetëm nga Ukraina, tur operatorët më kanë informuar për rreth 130.000 turistë, të cilët në fakt nuk do të vinë. Edhe ishin edhe një kategori turistësh që edhe kishin para paguar në fakt. Megjithatë, kemi flukse të reja të cilat janë riorientuar. Unë dua të them që
edhe për Gjirokastrën sidomos. Periudha e pandemisë krijoi një tjetër sinergji, se e kanë fjalën jo vetëm për Gjirokastrën si qytet, e kanë fjalën për gjithë zonën. Është nuk mund të flasim më për harta të vogla që janë brenda një qyteti. Sado e bukur edhe fantastike të jetë Gjirokastra, sigurisht më shumë se 2-3 ditë nuk të merr. Ajo që është interesante është që qarku i Gjirokastrës të mban pa frikë midis 10 ditë deri 2 javë, po ta nisim. Pa u bërë mërzitshëm. Pa u bërë mërzitshëm dhe nuk arrin dot, sepse përballë kemi Antigonen në lungjëri, kemi Libohovën dhe Labovën e Kryqit me kishën fantastike, kemi Sofratikën me prapë një tjetër si të trashëgimisë kulturore. Vetëm gjysmëore që këtej është Përmeti, që është mrekullia e Luginës së Vjosës, me kishat, me fshatrat, me kulinarin, është Kalaja e Tepelenës, pra dhe po të vazhdoj me hartën e agroturizmit, këtu ka mundësi për të bërë çdo ditë të paktën 2-3 gjëra të reja. Periudha e pandemisë e riorientoi vizitorët vendas, të cilët nuk dolën dot jashtë kufirit, në zbulim të territorit. Okay.